Elhamdülillahi Rabbil Alemin Vel akibetu lil muttakine Vel udvane illa lil zalimin Ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillahil mebusi rahmeten lil alemin Ve ala alihi ve sahbihi Ve men istenne bi sünnetihi İla yomiddin A gjishlenim zvushnikat jashleni se nuk ndëgjot Falenderojm Allahun Azza wa Jall me falënderimet që i kanë hije çdo besimtari, kurse salavatet dhe selamet i dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Natyrisht që muslimani i cili është duke i përjetu këto dit, i cili është duke ndiket në dzeht, ja përkujton hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot, innal hararata min fejhi nari jahannam. Innal hararata min fejhi nari jahannam. Dhe është pyetje që çdo musliman her pas here kujton dhe thot, prej ka vjen ki nxet. Dhe çka do të thot ki nxet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nxeti vjen nga fryma e nxet e xhehenemit. Nxeti, temperatura e lartë, vjen nga fryma e nxet e xhehenemit. Që muslimanit ja kujton frikën ndaj Zotit, ja kujton largimin nga gjunahet, ja kujton pendimin, ja kujton azabin e madh që e ka në vete, zjarmi i ashpër dhe i vrasht i xhehenemit. Muslimani mundohet që çdo send që e ka rreth vete, çdo send që e sheh, çdo send që e prek, ta pyte vetë vetën se kjo pse është, kjo si është, si ka met. Kjo në dzet i cilin, në të cilin jemi në prak, që hënës kemi fillu me i shiju këtë në dzet, hënës ka fillu me na djersu nga pak, du të me na përkujtu gjehenemin, i cili gjehenem është përgadit për gjunah shartë, të cilët bëjnë gjunahe nuk bëjnë pendim kur. Jo rastisht po i thamë bëjnë gjunahe nuk bëjnë pendim kur, nga se çdo kush bën gjunahe, ke kush ke. Por dallimi është mes besimtarit që bën pendim dhe mes atij që nuk bën pendim, nuk pendohet, nuk bën tyve tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtu vinë në shprehje disa dispozita që janë më dukshme gjatë verës. Fatkeqësisht, kur muslimanët jetojnë me një vend ku janë të përzim me lloj-lloj fetë ndryshme, me lloj-lloj kultura të ndryshme, tradita, civilizime, vinë në shprehje dhe shumë harame, të cilët na nuk kemi dorë për t'i ndalë. Na nuk kemi dorë fuqi i takat që mi ndalë gjitha haramet që na rrethojnë dhe preokupojnë neve. Harame ka pas dhe do të ketë, dhe nuk është në dorën tonë që na mi ndalë për një mazdarë kja ta. Por në dorën tonë është që na vetë vetën të ambrojmë dhe të arrujmë nga haramet dhe gjunahat, që të largohemi nga ta, që të arrujmë besimin tonë që veprat e tona të mira të mos i djegim me haramet të cëtë neve në rrethën dhe preokupojnë. Këtë po i thamë nga se shpesher kur themi se një shiqim, një pamje me një vend ku nuk i ka hije muslimonit me pa, arsyetohet dhe thot, çka mi bo si kum thonun me dal. Është e vërtet se s'ki çka ban, është e vërtet se si kimi thonë na me dal, ama është e vërtet se Allahu ka pakin e syrit ton se kalon dorën e atimve. Ka pakin qërpishtet ton, lëvizin e qërpishve, se kalon dorën e gjunahsharit
që ka dalë në pamje që nuk i ka hije me dalë. Thotë Allahu Azza wa Jall, kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Dhe ky ajet kuranor i përfshin edhe burrat edhe gratë, edhe këtu përmendën këtë ajet në vazhdim edhe gratë edhe burrat. Thotë Allahu Azza wa Jall, o ti pejgamber, o Muhammed, thuaj ju besimtarve, thuaj vë muslimanve, përkujtoj, këshilloj muslimant. Shiqoni, ky ajet kuranor ka zbrit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me një kohë ku këtë ajet kuranor e kanë dëgju, e kanë mësu, e ka përjetu edhe Ebu Bekri, edhe Omeri. Sepse shpesher shejtoni vjen dhe na ban vezvese dhe thot, as pat devse tjera për posë me në folë për ullin e shqimit, as ka devse tjetër për posë me folë se zbajka me këshid në haram. Themi po e vërtejto, ka shumë devse. Ama majsi Allahu Azza wa Jall e urdhron për nga mbejri sër Allahu A.S. me fjallën duke i thonë, kull, thuj muslimanve. Edhe ka ardhën ajeti kuranor, lill mu'minine, mu'minave, besimtarve të mirë, sepse dhe ato shejtoni i mashtran. Që qëni, ajeti kuranor nuk ka ardhë kull lill muslimine, sepse musliman ka shumë, mu'mina ka ma pak. Mu'mina janë ma pak numër. E Allah Azza wa Jall thotë, thujo mu'minave. Pse janë ma pak numër, se ata janë ma takva, ma devotshëm. Me gjithat, shejtoni i mashtran. Uel mu'minat, më vonë, edhe mu'minatëve, edhe grave të mirat, devotshme, je gudë dhumi në ebësarin, ta ullin shqiqimi, ullin shqiqimi. Pse dikane ka marë shejtoni në përkom, pse një gru ka haru me vesh mantidhin për medal për e shpis, pse një motër e jonë ka deviju pak e del si një kuka hije për e shpis, nuk do me thonën se na duhet me liru shqimin, edhe gjdo kush më arsetu dhe me thonën si kumë thonën e medal. Edhe kjo njëta vlen edhe për besimtarët, edhe për mu'minatët, edhe për gratë e devotshme dhe të mira, muslimonët e ndershme, që dhe ato t'i ullin shqimet. Që nënkupton se edhe burat nuk ban medal në vende për t'i provoku gratë. Sikur që neve na provokojnë gratë, nderi i huj, namuzi i huj, edhe buri i huj ka mundësi që me provoku grunë e huj. Ka mundësi që me provoku, o vlezër. Këto janë nefse që janë të gjithë, pa ma parasysh gjinin si e ka. Syri, shqimi është një pamje, e cila pamje ta njëlloz zemrën edhe ta pikzon zemrën me pika të zeza. Po e thamë ketë, nga se kjo është për mu'minat, të cëtë kanë shumë pun të mira, të cëtë shumë sakrifikojnë për ketë fej, për ketë din, të cëtë e dojnë ketë fej, mu'minen ata. Me gjithat shejtoni mundohet me një sy, me një pamje, me një shqim në haram, që ato punë të mira në asë gjësu. E po mirë, sidomos këtë zaman, në këtë kohë, në këtë zaman dhe në këtë kohë, që i rivi do të thotë, vallahi, o që ka të kthehesh haram ki, këshirë në djallë të haram, këshirë në të majtë haram, këshirë të rma haram, këshirë të poshtë haram, që ka të bëjë? Po, ta përkujtojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku i ka thonë Alis radhiyallahu anhu, thot ja Ali, la tutbi'in nadhar, fa inna laka al-ula wa laysa laka al-ukhra. Një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa Aliun radhiyallahu anhu duke e këshirë një çik, një vajzë, edhe mori ja kapi kryt Alis radhiyallahu anhu dhe ja kthej. Ka ona tjetër që mos më këshin në haram, dhe i tha, o Ali, tha, mos e këthe tha shqimin, mos e këthe kryt në djathën të majtë,
Sepse me të parën nuk shkruhet gjuna. Pse se të ka dalë para, s'ki çka ban, ti dush me hec. Që të mos të keç kuptoj dikush me ketë nasihat apo me ketë ligjerat, shumë të shkurt. Po themi na, du të me këshir udhën, o shumë normale. Ama nëse të ka dalë njëherë, e ke para asisht, nuk do të thotë kjo që me kësi shqimin edhe me përsërit haramin edhe njëherë. Se i thapë nga meri sallallahu alaihi wasallam, e para nuk shkruhet gjuna, ama tha e dyta, e trejta, e katërta shkruhet gjuna, shkruhet haram. Kjo ligjerat, kjo këshir, nuk është kërkan për ta qortu. Kjo ligjerat, kjo këshir, është për me kajt dert, si vlezër me zvete. Këtë problem që për e përmendmi, i pari që e ka jam unë e këto, i dyti që e ka është imami, i treti që e ka muezini, edhe kështu me radhë gjematin ato. Kjo është problem i oni për bashkët. Nuk jam të folë në si me laqe e ju njerës të si të bëjni gjuna. Jo, vlezër, kjo është problem i oni për gjithshëm, i për bashkët, që duhet gjithë së bashku me menagju. Ti mu me më thonën ule shqimin, unë juve me më thonë ule shqimin, kështu me rujt në besimin ton, me rujt imanin ton, mos me aliu shejtonit, që me na e djeg, me na e prish, veprat e tonat të mira. E kulu kauni hadha, wa stakfirullaha, ni valekum, fa stakfiru, innehu huwa al-gafuru rahim.